Don se për disa vite shtregu i gjë së gjallë në qytetin e Klosit e ka humbur atë traditën e ti për shkak të mungesës e një thertoreje. Banorët e fshatrave që dalin çdo të diel për të shitur bagëtin e tyre e ngrejnë disa shqetësime. Si pas tyre, tashmë në këtë treg mungon fuqia blerëse e kjo lidhet direkt me mungesën e thertores. Po ashtu ata shprehen se çdo të diel që shkojnë aty për të tregtuar kafshët e imta apo gjethët paguajnë tarif, ndonë se nuk ka kushtet minimale për të qenë një treg i mirëfillt. Ma në skandal që të mërë deshe, a i ka pojët vine të të mleth taksat, të ti mojmë taksat në, të ti mojmë lek, taksat që të mërë, që hajte me taksat të, në ka pru bashkia, thot ne. Po shtë të dila si zonë, që jasim, këmë të shetar, që jasim me makinat, që jasim makinat, që jasim me përbara, a që jasim të mbiturinat të. Thërtorin, ka thoni mi të e bojnë, kura bojnë ato, bojnë mas një të janë total, bre bora total, gjithë janë total me ne. Po vish dil për dil, vi. Kam 5-6 dhe dhe, s'kam ku që dhisë që janë 20 dhisë kërshpaja. Shko kur guni, asin gjo nuk shko. Jo, kurku, vinë të u shkoj prapë shpaja, vinë të u shkoj prapë shpaja. Qa një më shteti kur gjo, qa shteti, kur shmërë në më shtetë mune. Shteti nuk dhe me di se ku jam unë, ku për takë se di për me mera e si metë. Pa, jërës, tu, gjithë gjo në këtë. S'kam ku qëj, as bletët, as bletët. S'ka të refshitje, as nuk ka një njerës bazar, jë gjo që tërma, nuk ka maru. Ka maru, situata shumë e vështirë, kjo në gjenje e jasë zakorshme. Këtu nuk ka trek, as për lop, as për dhjo banë dhe një, dhe të dila shkem me vime që të matë. Për zotë të pagu tatimet, gjithë vitit dhe që të punë, të pagu tatimet të pi venit, të unë ka ma shumë maqina, të sa bakti. E në ty dhe në halë nuk jemi. Tregu i Klosit dikur ishte me fam e drejti niseshin çdo të diel qytetar nga Burreli, bulqiza e më gjerë për të bler produkte mishi, por tashmë dal nga dal ky treg po e humb emrin e tij.